Pavarësisht kundështimeve të banorve dhe kreut të komunës së butelit, ambulanca modularë në këtë komunë u hapë. Përfajcuesit e shtëpisë të shëndetit në shku përuruan hapjen dhe funksionimin e këti objekti, i cili për momentin ka katër koncesioner nga fushat të ndryshme, nërka që pritet edhe hapja e një laboratori. Nga shtëpia e shëndetit, thanë se kjo është një zgjidhje e përkoshme për banorët e kësaj komune. I pyetur nga gazetarët për sigurin, drejtori i shtëpisë e shëndetit, Isjanovski, thanë se objekti ësht i sigurët. Kompania e cile e ndërtoj këtë objekt, ndërmorit të gjitha masat e siguris, brenda objektit kemi ftohje dhe nëzëhje qëndrore, janë vendosur panele rezistente në dajzjarit midis mureve. Këto janë objekte të përkohshme, të gjitha ambulancat që i kemi nën kompetencat të shtëpisë të shëndetit, janë objekte të përkohshme. Alsat pyët komunën e butelit nëse do të ndërmer nismë për të përmbushur premtimin për ngritje një një objektit të qëndrueshëm, i sili do tjetë poliklinik, me gjitha të përgjigje nuk morëm. Banorët e anketuar nga Alsat, ndërkohë thonë sa ata meritoj një objekt më të qëndrueshëm dhe jo një objekt modular. Këtu duhet të ndërtohet poliklinik, ashtu ishte plani, me gjitha ta nuk e bën ashtu, e bën njëjtë si ishte vetëm një verzion më modern, diçka e rinovuar marë parasysh si ka qënë dhe si është tani, mendoj se është situatë e njëtë, mos dashë zoti të merë flakë. Ja, sa, so, sa so e së gotë. Se, bon. se vetë këmë punon të këtë plari edhe sa so e së gotë. Bon. Kryetari i komunës deklaroj se do të ketë objekt të rritë të ndërtimit, po nuk ka as nga ajo. Mbeti ajo e vjetra për nga konstruksioni. U premtua se do të ishte ndërtimi fort si komuna, por mbeti e njitë dhe ne u befasuam kure pamë. E rinovimi i 10 ambulancave brenda shkupit është projekti Ministrisë të Shëndecis, dhe më tani janë rinovuar 3 ambulanca ndër ka që parashihet që edhe 6 ambulancat të tjera të shëndërohen në objekte modulare.